mendimin tem, domethënë, ç'ka bëhet, ç'ka bëhet. Kur nuk mundesh me thonë një gjallë bëhet, shtethi nuk formohet as për një vit, as për 100 vjet, as për 700 vjet si Zvicra. Do gjana bëhen për një minutë, do gjana bëhen për një ditë, do për një vjet, do për 10 vjet. Nuk duhesh as ti as kokush me pranu propagandën e Albinit se ne na duhen 10 vjet. Do gjana i bëhen për një minutë. Unë s'kam dëgjuar kur ai vjen tu thonë. Rrogat e mësuesave mundet miqit për një minutë. Nuk i duhet një orë. Rrugat e mësuesave Floreni kanë qitë edhe maherët, nuk kushtojnë po një pas zhvillimi. Po janë do gjana që mundesh si mi bo, buk, ja, duhesh mi bo për një minut. Jo, zhvillimi është, zhvillimi është që tani nuk janë derdhur në llogaritë mësimdhënësve. Po, ata japi mendimin tëm për çka kam menduar që bën vetvendosja. Ne vetvendosim me ata që janë kohën përpara, se mos kur ka ardhur Feri. Unë e kam menduar se Feri ka pas kapacitete intelektuale profesionale, mi zhvilluve vetvendosin me çit tjetër dimension. Dimension.